Dhe në fakt ishte momenti për të thënë që nëse ajo çfarë Charlie tha do të materializohej përsa i përket disa hapave progresiv, jo se besoj se në 2030 ne do të jemi në BE me thënë të drejtën, por të paktën në disa prej hapave, kjo do të ishte shumë e mirë, sepse teksa ne po flasim për konvergjencën me BE-n, të gjithë duhet ta kuptojnë se që boshlloku i kontributeve për frym i Bashkimit Evropian drejt me këti rajonit dhe shteteve të Ballkanit Perëndimor është diçka si 130 euro për 6 prej nesh këtu dhe më shumë se 4000 euro për 2 prej nesh këtu dhe të tjerë. Kjo disi, kjo duhet kuptuar dhe duhet zgjidhur me disa hapa konkret, duke konsideruar që kjo nuk duhet jetë asgjë ose të gjitha, që nga moment të gjitha këto vëndet që hynë në rrugën drejt BE-s, deri tek momenti që bëhen antar, duhet të jenë pikërisht këto gjëra në mes të procesit, jo thjesht vetëm parime, vlera dhe mësime të nxjerra, që janë absolutisht të nevojshme, jo thjesht vetëm reforma dhe kritika, që janë absolutisht të nevojshme, por edhe mbështetje sa më konsistente. Dhe nuk po them që nga pikpamja financiare, por edhe nga pikpamja e aksesit të vendeve tona në tregun e përbashkët edhe të hapësirave më të mëdha edhe për ndërmarrjet tona, sepse dhe po e mbyll fjalën time me këtu, të gjithë duhet ta kemi parasysh që ajo çfarë po ndodh për gjithë këto vite në këto vende është nga njëra anë nëpërmjet procesit të Berlinit ne folëm për konektivitetin dhe infrastrukturën dhe se përket projekteve dhe se si ti financonim këto. Nga ana tjetër merrni me mend se kush po ndërton infrastrukturën: amerikanët, kinezët, arabët, ku që unë e di që nuk kanë akin për të përmbushur në momentin që vinë, por kjo duhet marë parasysh dhe pika e fundit është që gjithmonë kam menduar që të punosh falas 50 vite për kunder Perëndimit dhe Enver Hoxha na bëri më pro-amerikan dhe pro-europian se kushdo tjetër. Pra do na duan edhe 50 vite të tjera pas rënjes së komunizmit, derisa ne mos jemi pakushmërisht pro-amerikan dhe pro-perëndimor, pra kemi ende 20 vite euro-optimizm dhe shpresojmë që deri atëherë ju ta keni përmbushur premtimin tuaj, Charles.